Në kuadër të 4 vjetorit të vdekjes të shkrimtarit Dritëroa Golli, dënësit e gjimnazit Themistokli Gërmeni kanë organizuar një aktivitet me titullin Dritëro kudoj për itësisht. Gjatë aktivitetit u recituan poezi dhe proza të poetit. Doriana Bezat, nxënëse në gjimnazin Themistokli Gërmeni, bën me di se kanë arritur të sigurojnë materiale origjinale të poetit, të siguruara nga familja Golli, të cilat janë shfaqur në monitor në momentin që nxënësit recitojnë. Nëpërmjet këtij aktiviteti, nxënësit synojnë të përcjellin mesazhe që poeti jep nëpërmjet vargut të tij poetik. Kështu është shprehur Anesi Plasari, nxënëse gjimnazit Themistokli Gërmeni. Aktiviteti që kemi përgatitur është në kuadër të 4 vjetorit të ndarjes nga etat të Dritëroa Gollit. Kemi përgatitur poezi dhe proz nga krijimtaria e tij, gjithashtu kemi dhe dorëshkrime nga dorëshkrime të Dritërojit, të cilat i kemi siguruar nga familja, pasi kemi kontaktuar me ta. Gjithashtu vajza e Dritëroa Gollit na ka dërguar një video mesazh ku përcjell urimet e saj për aktivitetin. Është një kënaqësi për ne që me anë të fjalës poetike të Dritëroa Gollit të përcjellim një mesazh. Në pamundësi për të qenë pranishme në këtë aktivitet, vajza e Dritëroa Gollit, Elona, nëpërmjet një video ka përcjellë një mesazh për nxënësit e gjimnazit Themistokli Gërmeni. Me gjitha ndjehem mjaft të nderuar, e përunjur po ashtu ndaj jush, pasi duke përkujtuar Dritërojin, babain tim të shtrenjtë, dëshmoni mençuri, respekt, mirënjohje ndaj shkrimtarit dhe avdedashësit. Përshfaqni buvullnet për të mos u ndar asnjëherë nga ata që formojnë dhe formësojnë trashëgiminë shpirtërore të kombit. Nga thellësitë e zemrës do doja që babin ta kujtonim në ditën e lindjes së tij, pasi shkrimtari nuk njeh datë vdekje. Ashtu siç edhe nuk njeh mosh, pasi mosha e famës dhe veprës së tij i tejkalon saqet e moshës fizike. Aktivitetet të tilla synojnë nxitjen e nxënësve për të lexuar veprat e poetit të madh Dritëroa Golli.